Ky ndryshim tek njerëzit që e sjell kjo fe, ka bërë që edhe numri i haxhirëve të shtohet. Dhe shteti Saudis detyrohet çdo vjet bën plane për zgjerimin e Kabës dhe për zgjerimin e xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse interesimi i muslimanëve është në rritje e sipër. Dhe normalisht kjo është prej myzheve të mëdhaja praktike. Edhe pse neve ka nërë mërzitemi kënë dëgjejmë një X person në Shqipëri, apo Y person në Kosovë, apo shklëf person të në Maqedoni që mundohet ai me folë për islamin, diçka. Mundohet me kallëzu në lafë për islamin. Mundohet ai me të regu se rrezik është për popullin tonë pranija islamit. I themi, ej, ka dalbe të ti jeni popull i vogël, 5 milion, 10 milion, ti asë mund është me eshtu umetin islam, asë se ne pakson umetin islam. 1 miliard e 600 milion musliman i ka dynjoja. 10 milion me konë ketë popull i shqiptar musliman, nuk i vjen dhe më thonë asë 1%. E jo që prej ketë 10 milion dhe shqiptar nuk janë ketë musliman, janë një pjesë e caktuar muslimansh. Kjo që tip se folë, në Prishtin, apo në Tiran, apo në Tetov, apo në Shkup, kundër islamit, mos mendo se ti kime anal hovin islamit, mos mendo që ti kime ndal islamin, mos mendo që ti kime zhduk islamin. Po lezejmë vazhdimisht në për internete, njerëzit marin hujum, marin muhabet, flasin, mendojnë se dynjoja në varët për tynve. A, kur të shikosh pak ma afer, ma përse afer mi, as djali e vetë se ngon atë. As gruja e vetë se ngon atë, a i mendon që ka mengu këtë populli atë. Jo, bro, bro. E para, e dyta, qka den me bo ata me neve që na jemi kënar që jemi musliman? Ata që e shoj si rrezik islamin për zhvillimin e kombit shqiptar, qka kanë me bo me neve? Na jemi kënar që jemi musliman, alhamdulillah. Edhe se kemi njetë me ndru këtë fej. A të neve që kanë me nabo? A kanë me bo dhoma gazi si Hitleri për jahudit në Auschwitz? A kanë me na therë në gjumë? Që kanë me bo me neve? A kanë me na përzorë me shku në Anadoli? Jo. Na, elhamdulillah, Allahut, nuk kemi pishman që jemi musliman. Jemi shumë krenar që jemi musliman e para. E dyta, jemi të bindun se islami si fe e Allahut, si dhurat e Allahut, e ka ndihmu edhe zhvillimin e kombit shqiptar, dhe kemi të regu fakte plot për këtë çështje. E treta, në mungesë të islamit ky popull, veç mundet me metë mbrapa si me Shqipnia pa fe, 50 vjetë me shteti i fundit dunjo, Shqipnia dhe Kuba, pa fe. Edhe themi se përsëris popull shqiptar pa fe, veç mundet me metë mbrapa. Populli shqiptar pa fe mundet me prodhu politikan që e shet popullin e vetë për 5 pare. I shet tokat e veta për pozit dhe pushtet, si kurse pëndodh. Andaj feja dhe dini islam në këtë popull është nderim e para, e dyta është element stabilizimi dhe zhvillimi të këti popullit. Nëse spajtohet dikush me neve, ne i themi mirë. Ju majnë e tyven, ne e majnë tonën. Jeta është para nesh dhe do shohim. U munduen verhoxha me zhduk islamin dhe fe tjera, nuk mundim i zhduk. Munduen sot me zhduk islamin mi dhonë për parësi katolicizmit apo ortodoksizmit, u themi përse i se s'kanë me pas mundësi me korë suksesë. Ata akuzojnë islami se me dhunë, i është një punu shqiptarve, a vetë sot ata bëjnë dhunë psikike, dhunë psikologike, duke mos i lonë vajzat me shami me shku në shkollë, duke mos u dhunë leje muslimanve shqiptarve me ndërtu gjamia, duke mos u leju atyre me mërë poste, duke mos leju që bashkit islamet zhvillohen të panvarunë, të kthehet zvakëfi dhe pasuria,
Ata janë duke ushtru sot dhunë me zhduk islamin për populli shqiptar, pa e ndimu askusht, media së në marim pjesë muslimanët, dhe ata pa u ndimu nga shteti, ata pa u përkran nga media, ata pa pas finansat garantume, dhe ketë është kjo dhunë e sistematizuar që imponojnë shtetet dhe qeverit e vendeve tona fesë islame, mirë po përsëri kjo fe, jo që ndalet, jo që i paksohet, shkon edhe shtohet, edhe shkon edhe numri agjilerve shtohet, elhamdulillah.